Tirana mi-l plictisit să amit în istoric, mes bashkimit european ve balkanit perendimor. 27 lider të vendeve antare të Unionit, së bashku me udhëhecit e rajonit, u pritën nga kryeministri Rama në sheshin Italia. Kryeministri Macedonis, Dimitar Kovacevski, presidentja e Kosovës, Vjosa Osmani dhe ai sërb, Aleksandar Vučić, mbritën të parët. Presidenti Këshillit Europian, ai që u drejtua samitit. Pasi shtrëngoj duart me kryeministrin Rama, Charles Michel theksoi se ardhmja do të jetë më e sigurt me integrimin e Ballkanit Perëndimor në Bashkimin Evropian. Ndërkohë, presidenti e Komisionit Evropian, Ursula von der Leyen, nënvizoi se ky është një samit i një rëndësie të veçantë dhe se shpreson që Shqipëria do të jetë pjesë e Bashkimit Evropian sa më shpejt. Atyre u bashkua dhe kancelari gjerman Olaf Scholz, kryeministri i Italisë Giorgia Meloni e të tjerë. Do doja të theksoja për masën të jetë historike të këtij samiti. Është hera e parë kur Bashkimi Evropian del nga kufijtë e BE-s për të mbajtur një samit, dhe kjo ndodh në Ballkanin Perëndimor e konkretisht në Shqipëri. E shoh si shenjë të jashtëzakonshme të një vetëdijësimi mbi të gjitha që këto ditë Bashkimi Evropian ka nevojë për Ballkanin Perëndimor, ashtu saç Ballkani Perëndimor ka nevojë për Bashkimin Evropian, dhe sërish e shoh po kështu si një vlerësim për vendin ton, për rolin e tij në rajon, si një faktor i vendosur dhe rezistent i paqes, stabilitetit dhe bashkëpunimit. E dua po kështu të besoj, se është momenti që të gjithë njerëzve në rajon, po sidomos popullit shqiptar, të përçohet mesazhi që Bashkimi Evropian është këtu për ne, është këtu për ju.